Përshëndetje zonja dhe zotrin, ky është edicioni qendror në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Durim Bami arrestohet në Dubai ndërsa pritet ekstradimi i tij. Akuzohet për sigurinë e kushteve për vrasje, grup kriminal dhe kultivim droge. Kryeministri Rama thotë se deri në vitin 2030 Shqipëria do të jetë kampione e turizmit në rajon. Prezantohet platforma digjitale për vizitorët e huaj. Një ditë pasi u bë zyrtarisht kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha kërkoi interpelancë me kryeministrin Edi Rama, por kjo është refuzuar nga kryetaria e kuvendit, e cila sqaroi se Berisha si është ndaluar pjesëmarrje në kuvend me vendim gjykate. Kryetaria e kuvendit Nikola ka rrëzuar kërkesën e kryetarit Partisë Demokratike Sali Berisha për interpelancë me kryeministrin Edi Rama në lidhje me pretendimet e opozitës se të afërm të shefit qeverisë kanë përfituar tendera publike. Ky vendim i kryeparlamentarës është shoqëruar me debate në seancë plenare, pasi demokratët këmbgulën që kushtetuta e rregullorja garantojnë të drejtën e realizimit të interpelancës. Kur s'ua ka dhënë gjykata të drejtën, zotërisë të fjalë, ju ku e gjeni të drejtën? Dakord? Kjo është përgjigja dhe mos të mundot të nxjerrësh dhe më shumë, sepse dihet botërisht që zotit Berisha i është ndaluar pjesëmarrja në parlament. Dakord? Me vendim gjykate. Kush është ai vendim gjykate se po mashtroni përsëri, që i ndalon Sali Berishës që të ushtrojë të drejtën e deputetit? Nuk ka vendim. Po gënjeni, jeni ju që keni frikë nga Sali Berisha që po i mohoni një të drejtë kushtetuese. Jeni ju që nuk po e lejoni që të përfaqësoj qindra mira qytetarë që kanë votuar opozitën. Kërkesa e kryetarit Partisë Demokratike Sali Berisha për interpelancë me kryeministrin Edi Rama bëhet pak ditë para se të mbushen 6 muaj nga hera e fundit që lideri i opozitës ka qenë në parlament. E sipas kushtetutës, një deputet e humbet mandatin kur mungon në kuvend 6 muaj pa arsye. Por shumë juristë, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha nuk e humbet mandatin pasi mungesa e tij është me arsye. E përmë tepër, ai veti ka kërkuar leje prokurorisë për të shkuar në parlament. Megjithatë, mbetet për të parë se çfarë do të vendosë kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla në 21 qershor për mandatin e liderit të opozitës Sali Berisha. Në ditën e parë të vizitës zyrtare në Helsinki, ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igliasani u prit në një takim nga homologe e tij e Finlandës Elina Valtonen. Në fokus të diskutimeve ishin marrëdhëniet e mira dypalëshe mes dy vendeve, zgjerimi i BE-s dhe sigurinë globale. Shefi i diplomacisë shqiptare vlerësoi mbështetjen e Finlandës në rrugtimin e vendit tonë drejt anëtarësimit në BE, teksa riktheksoi se Shqipëria i ka plotësuar të gjitha kushtet për mbajtjen e konferencës së dytë ndërqeveritare. Hasani zhvilloi gjithashtu në një takim edhe me presidentin e Finlandës. Autoritetet policore në Dubai arrestuan një nga emrat më të rëndësishëm të botës së krimit në Shqipëri, Durim Bami. Ai kërkohet nga drejtësia për disa akuza të rënda që lidhen me vrasje, pjesëmarrje në organizata kriminale dhe trafik droge. Një nga personat më të kërkuar nga policia dhe drejtësia, Durim Bami, është arrestuar këtë të mërkurë në Dubai. Lajmi është konfirmuar nga policia, ku ndër të tjera thuhet se po vijojnë procedurat për ekstradimin e tij në Shqipëri, në mënyrë që Durim Bami të përballet me akuzat e ngritura nga prokuroria posaçme. Ndaj të fortit të Niklës me kërkesë të SPAK, gjykata e posaçme kishte caktuar masën e arrestit me burg në mungesë për disa akuza të rënda, si sigurim të kushteve për vrasje, grupi strukturuar, kultivim droge, kryerje të veprave nga organizata kriminale e të tjerë. Pak ditë më parë u mësua se Durim Bami ishte shoqëruar nga autoritetet në Dubai së bashku me vëllain e tij. Pas konfirmimit të shenjave të gishtave, autoritetet vendosen për arrestimin e tij. Durim Bami u shpall në kërkim në kuadër të dosjes revansh të hetuar nga SPAK. Bami akuzohet për planifikimin e vrasjes së Arbendokës, Tori Gjekutës dhe Riges Mihasit. Pjesë e kësaj dosjeje është dhe bashkëpunimi i dyshuar mes Durim Bamit me ish efektivin e Reneas Altin Morina për kultivimin e kanabisit në Nikël. SPAK në kuadër të kësaj dosje kërkoi arrestimin e 50 personave, mes të cilëve ishin dhe Durim Bami, ish deputeti i Partisë Socialiste Arbendoka, Ervis Martinaj, Endri Dokle, si dhe personazhet e tjerë të botës e krimit. Nga 50 personat e përfshirë në këtë dosje, 16 prej tyre ishin përfshirë në plane për vrasjen e vëllezërve Durim dhe Walter Bami.
Platforma digjitale TEA do të jetë ndihmë direkte për çdo turist që vjen në Shqipëri. Ai ofron informacione të detajuara për destinacionet kryesore si dhe kalendarin e aktiviteteve kryesore artistike. 2030 është viti që Tirana premton të shndërrojë Shqipërinë në Evropën e Ballkanit kur bëhet fjalë për turizmin. Dhe këtë angazhim kryeministri e mbështet në projekte të mëdha të nisura në infrastrukturë, nga rrugët, aeroportet dhe portet. Pas hapjes së aksit Thuman-Kashar në fund të qershorit dhe tunelit të Llogoras në fillim të korrikut, kryeministri tha se brenda këtij viti pritet përfundimi i ndërtimit të aeroportit të Vlorës dhe projektimi për një tjetër, ai i Gjirokastrës. Në tablonë e kryeministrit për ta bërë të arritshme Shqipërinë turistike nga toka, ajri dhe deti, janë edhe portet ku sipas tij, njëri prej tyre, ai i Limionit në Sarand, është bllokuar për shkak të një absurdi juridik, siç e cilësoi Edi Rama. Jemi në pritje të përfundimit të një absurdi lidhur me Limionin e Sarandës, një absurd i natyrës le të themi juridike, por në fakt s'është i tillë, është shumë pranë letërsisë surrealiste se sa letërsisë juridike. Për 2024, vit për të cilin pritshmëritë e qeverisë janë më shumë se 10 milion turistë. Qëndrimi këtyre të fundit në vendin tonë do të lehtësohet edhe nga platforma e përditësuar digjitale TEA. Në brendësi të saj, çdo i huaj, por edhe vendas, do të gjejë informacionet e nevojshme. Do të vazhdoj të pasurohet më tutje, edhe me një gjenerator të inteligjencës artificiale, i cili do t'i bëjë të mundur të gjithë turistëve dhe vizitorëve që të bëjnë personalizimin e planeve tyre të udhëtimit. Rritja e kërkesës për të pushuar në vendin tonë kërkon më shumë burime njerëzore, dhe për këtë arsye ftesa e Edi Ramës për shqiptarët e punësuar në hoteleri turizëm, kryesisht në Greqi, është rikthehe në vendlindje për rroga më të mira dhe lehtësi të tjera ekonomike. Një turist bullgar ka humbur jetën në afërsi të majës së Jerzërcës. Turisti ishte bashkë me shokun e tij, por duke eksploruar zonën ata kanë humbur kontakte me njëri tjetrin. Shoku ka njoftuar për humbjen e turistit bullgar. Pas marrjes së njoftimit, të gjitha strukturat operacionale të mbrojtjes civile në nivel vendor dhe qendror janë angazhuar menjëherë në operacionin e kërkimit. Kërkimet filluan nga ajri për të ushtrirë më pas edhe nga toka në terrenin malor. Pas disa orësh u arrit të gjendej trupi i pajetit turistit bullgar, i cili dyshohet të jetë rrezuar. Terreni i ngjitjes në majën e Jezërcës është ndër më të vështirë dhe kërkon përgatitje të mirë fizike. Shpesh turistët udhëtojnë pa guida profesionale dhe përballen me të tilla aksidente. Kjo është gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirëpafshim.